Ngrejt frigë. Po, ajo është 100%. Këta, kënë e kanë prek? Nuk jenë shku me vra budallta, hiç më se ki gojle. Jo, qashtu, qashtu. Se me pa vra shqiptin tem, veç që kish pështu. Po i kanë vra njerëz, unë po të them, unë po të kallzoj dhe, me pa vra shqiptin tem, kallaj e konë me pështu pe akuza, se është problematik, është bën kështu, jo, anina. Po njerëz më të dëgjushit, njerëz më të mirë të kombit i kanë vra. I kanë vra. Ngo, tashti, kush i ka vra? Mos koft, mas qëtyne, Isa Mustafa, Bujar Bukoshi shkoj, e mos u kthehet kurr. Isa Mustafa, Bujar Bukoshi, kum thonë unë. Këta janë katër. Kum thonë, Xhavit Aliti, Ibrahim Kelmendi. Këta katër janë, se këta i kanë pas pare. Ja, mama, po, po. Në bërë, po, s'ka me të sa babu puna jote. Mos më, Po, da, mos edhe, shumë mos shko akuza. të babu, mama, se bashkë për kone zi ki qefti që i pi përmeni. Ja, Bo, s'kam qef, po, veç po, valla. Edhe sa për ata Ja, s'kam qef se pi bini Që ata pishmonit. gjenë që më kaj përmeni unë, mësëm ndryshtu. Ja, nuk kam qef se pi bini pishmonit. Ngo. Emisionin e parë po thoni Samia, dytin po thoni Shefqet. Ja, nuk po them ku gjon. Ja. Na prit, ja, unë s'po them ku gjon. Unë po them. Ata janë konë, unë tek e fundit, as ata vetë i rosi kanë, po me pare janë krysenet, paret e kanë kesh përdorur fundet tona. E kanë kesh përdorur që qyre tash ka kanë bon. Para menu unë ti mas pak ti kem fajnë këtë Kosovë, mu marrë unë ti me këto sene, ata i kanë kry e nimi na me bojt. Ti e bojnë për vllatonin, unë e boj për biznese e për rregull të emin. Qysh është e mundshme? Po ma krejm është që kjo puna e eme që ma kanë bo këta. Po. Se unë e kom derë krejt pasonin në LPK edhe në LDK. Ata vetëm po. A kthehemi te Basajmer? Veç edhe Po. që ta Pas me zgot shumë sonte pas me zgot. Po. Dej të kry, u lutëm. Po. Dek te të kry, Po. mos nol, na se të një pum hupreni. Po. Shif që është një gjonë. Këtu, na këton pidim që LPK-ja. LPK-ja epiqendrën e konë Beograd. Vetë ka thonë Xhavit Haliti, kom shuk në Beograd, Qashtu edhe njihna LDK me e ko. telefon. Edhe LDK e ko. E Është ko, po, regjistruar po, se në ti Beograd. regjistru, Beograd Ditë regjistru. këtu. E Ke, maj për ato mirë, mos thuj bab. se krejt Tash partitë janë të regjistruar në Beograd. këta Po, janë Beograd lidhur, është regjistruar. Se qyre, u bon bashkë kundrej Albini, dy port. U bon bashkë, sa u kon presidenti Rugova gjallë, se po hima ne edhe knejveç, sa u kon presidenti Rugova kur është pyetje Kosova, Shkurtimi veç se pak. i kam edhe da po më të po. Nalë mos e got. Kur është në pyetje Kosova, shteti, Ramush Haradinin me një grusht vote e bëjke kryeministër, që s'lëshoj ke pen Ramushit, dojke mu bo vlla kryeministër. Edhe e bëjke kryeministër Ramushin. Qashtu e boni Bajram Rexhepin. E pse Lumiri, Lubomiri nuk ju avet Albinit mos me shku në zgjedhje, mos me ja pështu 2-13 milion, e me thonë po more që urdhna edhe me pështu pe zgjedhjeve e me vazhdu Albini. Kur Albini t'ja dha Zoti tash e fitoi zgjedhjet. Po, shtu tash ti pe, E vërtet. pak po më vjen natë se pe hup muhabetin. Ti e ardh me kajt për Albini, shka ka e bëhet politik, a e ardh me kajt derët e tua që ki vlla me Jo, vra, jo. me ki dertën që ka ngan ti edhe unë, Po, na dy nalu, vetje. Jo më prek. Mu Albini s'o kam jo, pëlqen, nalu, mos kjo e got. punë hiç Mu mos më më rast në LDK. Po. Tu ke llofi i LDK-s. Po. E tash, unë e kum fol 100 herë dhe po flas sonda apet. Unë për LDK-n kum fol gjithë. Unë për Ibrahim Rugovën, bombat e Rugovës i kum mojt gjithë në mend. U bon tash do me i numëru do të vrëm se një jo më të bërë se kum numëru ato është shumë interesant. Unë vllahun tem me 2 nëntor 99 më vranë. Po, Vrasja e parë politike në Drenicë është vrasja e vllaut tem. Po, e Hakimi tham, Rit. po. Një djalë me dy fakultete, një familje kombëtare gjithë. Po. E tash, hini ren vrasja. E vranë tënëshin luftë Ismet Rahmonin me 3 pluma mas shpine, ish drejtori i shkollës në Çarev, thanë e ka vra veten. Me 3 pluma mas shpine. E ka vra veten. E vranë Xhafer Behromin, Xhafer Behromin. E ka vra Jetullahi, vllai Xhaferit, thet Samia më ka vra vllaun me gjithë djalët Po vet. leve shka thot ai se me thon këtë po s'bën me Na lo mos u got. Mos u got të kryu në tash Po, të po, një po, fal. pastaj me, po, shumë akuza. Ja, mos bën. Tash mos folshim drejt realitet li e krejt. Po, e jo, jo. tash u qua Jetullahi më ka thonë me gujt vet. Jetullahi ka pas vlla Xhaferin. E vërtet, Ai po. nuk një llës. Po e thohe më herët. E po, tash, po. mirë boll. Edhe për ju him rend, të në sa vrasje, a ka nevojë me i numru ju, po dal veç të një